Jemi sërish në studio pas materiali që ndoqëm me të dashur dhe e ka ardhur momenti të flasim për temën e ditës. Do të flasim sot lidhur me problemet e sterilitetit tek meshkujt, probleme të cilat lidhen me andropauzën, sa e njohin atë dhe të gjitha shenjat se si shfaqet dhe ndërkohë më pas trajtimi që duhet bërë. Ndërkohë do të na flas gjërësisht i ftuari i ditës, i ftuari në studio mjeku androlog, kam kënaqësinë të kem përgjithë ju miqtë dashur mjekun Evin Dani në studio. Përshëndetje, ju falenderojmë që pranuat ftesën dhe që ju kemi në programin ton të mëngjesit. Faleminderit juve që arrini të bëni dhe të krijoni dhe emisione të tilla që për mendimin tim shumë të vlefshëm si mjet informacioni për disa probleme të cilat fundi deri para disa vitesh pothuajse nuk diskutoheshin fare. Edhe për shikuesit që na ndjekin që do kemi mundësi që të na telefonojnë, ne kemi një numër telefoni, do të jetë shnuar në ekran. Ju mund të telefononi për çdo pyetje, për çdo shqetësim që mund keni, qoftë edhe për të marrë një informacion më shumë lidhur me andropauzën, nëse ta quajmë si një sëmundje apo si një periudhë normale e jetës, gjitha specifikat që do t'i përcaktoni më mirë dhe ju gjatë kësaj bisede. Sipas statistikave, doktor, thuhet se rreth 13% e çifteve nuk mund të kenë një fëmijë për shkak të problemeve të sterilitetit tek meshkujt. Nga se shkaktohet kjo gjë? Pra, në qoftë se ne do kemi kapitullin e problemeve të infertilitetit, sigurisht është një nga momentet ku andrologu has problematikën e tij. Kapitulli i infertilitetit ka të bëjë pra me atë rastet kur një çift në pamundësi për të realizuar një fëmijë në periudhën një vjeçare nga kontakti seksual, pra nga dëshira për pas një fëmijë, brenda një viti duhet që 90% e çiftet duhet të kishin ngelur shtatzan. Themi 90% e çiftet për arsye se ka një far probabiliteti. Probabiliteti natyror. Pra, pavarësisht se një çift nuk ka asnjë lloj problemi, nuk ka asnjë lloj shkaku, arsye, ai mund të ngelë shtatzan vetëm 20% në muaj. Pra, në themi, në qoftë se një çift nuk ka ngelur shtatzan brenda vitit të parë të dëshirës për pas një fëmijë, atëherë në këtë rast na themi që ky çift është mirë që të kontrollohet dhe të bëj konsultat e tij si çift për të parë një shkak arsye që mos arritet e kësaj dëshira kaq madhe, pra realizimin e një fëmije. Shkaktar të një mos realizimi të një fëmije të dëshëruar është mashkulli, burri pra, apo gruaja. Në rastin konkret me qenë që unë jam androlog, mund të them që arsyet e mashkullit janë të shumëta. Sigurisht çiftin duhet marrë në unitë, duhet shifet jo ose njëri ose tjerë, për të dy njëkohësisht. Se ka dhe probleme të cilat ndonjëherë bëjnë shkak që një çift mund mos ketë fëmijë ndërmjet njëri tjetrit dhe për një arsye apo tjetër mund të jenë divorcuar dhe mund të kenë krijuar një fëmijë me dikë tjetër. Domethënë gruaja ka bërë fëmijë me një burr tjetër dhe një mashkull me një femër tjetër, mas divorcit. Pra ka papajtueshmëri të cilat njihen dhe bëjnë shkak edhe për të infertilitetit. Pra normalisht çifti duhet parë në të dy njëkohësisht. Tek mashkulli shkaqet kryesore për pasjen e infertilitetit, që ne tham është rritur dhe statistikat nxjerrin kohët e fundit apo statistikat evropiane botërore që 13% e çifteve që nuk kanë tashmë kohët e fundit shifet që nuk kanë fëmijë, nuk realizojnë fëmijët e tyre. Themi 13% për arsye se statistikat e para disa viteve o përpara 20-30 viteve të fundit kapin shifrën e 10%. Pra kemi një tendencë për rritje. Kjo tendencë për rritje është bërë sigurisht objekt studimi dhe vëzhgimi e klinikave e mjekëve të kësaj fushë për të gjetë një shkak, një arsye se çfarë po ndodh. Në bazë të shkaqeve kryesore të meshkujve që janë problem të infertilitetit, ne mund të përmendim disa. Një nga shkaqet kryesore që zë vendin e parë tek meshkujt është ajo që quhet varikocela. Varikocela nuk është gjë tjetër, vetëm një zgjerim i enës gjakut të skrotumit, pra të qesës, po ta flasim në mënyrën shqip, të skrotumit, e cila
me ndryshimet e veta, me patologjin, me çrregullimet që sjell, shkakton ato që quhet, domethënë uljet e aftësisë fekonduese, uljen e numrit spermatozoideve, uljen e lëvizshmërisë spermatozoideve, uljet e formës spermatozoideve, pra aftësinë për të realizuar një fëmijë. Sigurisht dëmtimet nga varikocela mund të jetë leta apo dhe shumë të rënda. Varikocela është një kapitull më vete, diskutimet e saj kanë qenë dhe vazhdojnë shumë të mëdhaje në sferat shkencore, mjekësore, diskutimet janë pafund. Për shkaqet, arsyet dhe njerë dhe për format e ndryshme që jep ajo në dëmtim të spermatogenezës. Pra, varikocela për të bërë sa më e kuptueshme nga teleshikuesi juaj, nuk është gjë tjetër vetëm gjizërimi i në zjaku të skrotëm. Është një zjerimi e në zjaku të skrotëmit e lindur. Pra, këtë gjë e ka shansin djale që të ketë që në lindin e tje, një dëmtim i vendosës së e në zjakut e cilën të sjellë varikocele. Varikocele pak e shumë mund të akrasoj me atë që të shumë meshkuj apo femër e kanë në këmë të tyra e që quhet varice. Pra, pak e shumë mekanizmi është i njëjtë, si dëmtim, por pozicioni është i ndryshëm. Pra, në varikocela ndodhet në skrotum, pra, është ajo që do bëjë shkaktarin e dëmtimit të spermatogenezës. Tashi, kjo varikocel është në përqindje shumë të lartë. Unë për përsërit prapë, unë për tjefi që për e hapim dhe njerë, problemin se akoma nuk njifet. është një diçka që është mirë të diskutojmë, herpasere të diskutojmë. Jo vetëm këto koncepte që ju i përmendi, po edhe vetë problemi, edhe vetë andrologu, le themi sipas statistikave, nuk është se e njohin pjesa më e madhe të përqindjes e lartë. Nuk e njohin. E meshkujve. Këto vitet e fundit media e shkruar dhe televizive kanë flitur më shpesh, më shumë. Është një gjë pozitive. Të kthehemi ke varikocela. Pra varikocela është e lindur themi ne. Kjo si dukuri duket kryesisht në moshën e pubertetit, pra në moshën mbi moshën 12-13 vjeç, 14 dhe deri në moshën 18 vjeç. Fillon të duket dhe konstatohet. Është një patologji që mashkulli normalisht nuk i vënë rëndësi, nuk e kupton, nuk e ndjen. Shumë pak një përqindje e vogël, gati 12-15% e këtyre meshkujve mund të ketë një farë dhimbje, një farë shqetësimi, të cilët mund të bëhet shkak për të shkuar dhe të konsultohet. Pra, varikocela është e heshtur. Varikocela ne e konstatojmë në moshën e adultit, në moshën kur mashkulli tashmë ka në kra një grua, të cilët do të dëshirojë më pas një fëmijë. Pra, e konstatojmë mbas martesës, mbas dëshirës për pas një fëmijë. Varikocela si përqindje shumë e lartë tek meshkujt. Zë afërsisht 15% të meshkujt në përgjithësi, në total, në popullsinë e gjeneralizuar mashkull, është e prezente varikocela. Studimet kanë ndodhur në paraushtarakët. Pra, kontingenti më i mirë për të gjetur dhe për të bërë studimet se sa përqind është varikocela është ke paraushtarakët. Do të thonë, djemt e ri, francez, gjerman, anglez, ku diun aty ku janë bërë studimet në një numër shumë të madh, kontrolloheshin dhe shifin që kishin varikocel në 15% të rasteve. Po për fat të mirë, nuk është se të gjithë që kanë varikocel, pra 15% raste do kishin dëmtim të spermatozoideve. Vetëm gati 40% e tyre janë ata që do bëjnë kontingenti i problemeve që do të hasin nga varikocela. Pjesa tjetër nuk do ketë probleme. Pra ne e shohim dhe konkretisht në klinik, një mashkull i cili mund ketë varikocel në gradën e tretë, i themi, në shumë të dukshëm, shumë të kapshme, dhe kur vjen puna, ai mund ketë prezencë fëmijët e tyre, fëmijët e tij. Kurse ka një kontingjent tjetër, që kjo varikocel mund të bëhet shkak për dëmtimin e spermatogenezës dhe vuajtjet dhe probleme që do t'i sjellë. Tashti, meqenëse që më jepet mundësia, mund të them këtë gjë, që meqenëse që varikocela është në një përqindje shumë të lartë, pra, zë vendin e parë si më i shkak infertilitetit në 40% të rasteve. Zë vend gati në 80% të rasteve tek meshkujt të cilët kanë infertilitet sekondar, pra kanë pas një fëmijë, dëshirojnë një të dytë, nuk e realizojnë, ne konstatojmë varikocel në 80% të rasteve. Po, në këto raste kur dëshirojnë të realizojnë një fëmijë të dytë ose edhe në raste të tjera, a mund të ketë dhe faktorë të tjerë që ndikojnë si për shembull stresi, ndoshta mënyra e jetesës, mënyra e ushqyerit, janë këto faktorë të tjerë ndoshta dytësor. Shkaktarë të infertilitetit janë të shumtë. Unë desha edhe pak më ndeshit kohë, nëse do më lejoni. Po.
të përqendroheshim ndërje ke varikocela, se disa herë ne themi vërtet stresi kështu dhe vin në mënyrë të pakuptueshme, varikocela është një problem që është i kafshëm, i prekshëm. Është një gjë që mund të parandalohet pra. Pra, në qoftë se ne themi që ka vendin e parë dhe është e lindur, për momentin do kisha thënë që në qoftë se një djalë do konstatohet që në moshën e pubertet me varikocel, ne mund të parandalojmë këtë djalë që të ketë probleme në të ardhmen. Në, në vëndet e zhvilluara, ka praktika, ka protokole, të cilët të gjithë meshkujt, në moshën e pubertetit, apo diçka mas pubertetit, është mirë të kontrollohen tek andrologu për varikocelën, vetëm për këtë gjë. Po që të bëhet? Do bëhet një gjë, do më thënë do kapet që në fillimet e saj dhe dije që ky kontingent rastesh, do të parandaloj një dëmtim më teshëm, një dëmtim që të ndodhe, do të ndodhe në moshën kur ky do të jetë pranë për të kërkuar një fëmijë. Atëherë problematika do të jenë më të avancuara, do të jetë më e dëmshme, më e vështirë për të kontrolluar. Do ketë shpenzime të mëdha, çifti mund vjen shumë keq tash, shpeshherë çifti të reja që po sa martuar, do hapin jetën e tyre, kanë marrë një shtëpi, kanë probleme me bankën për të paguar shtëpinë, po dhe jetesa, shkolla etj. Dhe në moment nuk paralizon një fëmijë. Dhe në moment i themi, do kesh kaq shpenzime të tjera që mundësisht për të realizuar një fëmijë. Pra shpenzime të mëdha që ka ky lloj shërbimi aq më tepër kur përdoren teknika ndihmëse të riprodhimit. Pra çka po themi? Do të ndeshëm të thënë. Në qoftë se një kontingjent ky këtë djemt do të vizitojnë thjesht fare, vetëm një vizitë. Kur them një vizitë, të kuptoni se dashti kjo dalën televizor sikur bëjmë një reklamë. Sikur kjo është diçka e nevojshme për ta kapur në kohë. Jo, e di se themi, unë them kështu, unë jam mjek në një institucion publik. Kë mua nuk ka nevojë fare. Do të vish, vetëm do kesh një libret, çështë jo, po mi janë dhe studenta kryesisht e Kanadës, do vin, nuk do kenë asnjë lloj shpenzimi. Pra, unë po e bëj këtë punë, e bëj një si të thuash kërkesë apo njoftje që vetëm kontrolloni, nuk keni asnjë lloj detyrimi tjetër, nëse edhe një minimal shpenzim, nuk ka fare, jeni institucion shtetëror, nuk kemi publik, privat. Nuk kemi privat atë. Kështu që normalisht kontrolli i saj ne do themi që do kemi një parandalim shumë të madh të rasteve, 40% thamë, që shkaku po të njëjtë nuk është pak. Shkaqe tjera të infertilitetit është kriptokirdia. Kriptokirdia ka të bëjë prapë kemi një problem në si vend. Kriptokirdia nuk është gjë tjetër, vetëm ulja e testit, do më thënë, mos ulja e testit, testi kriptokirdik. Pra dije që testet, janë një nga shumë i rëndësishëm për prodhimin e testosteronit dhe të spermatozoideve. Aty prodhohen, se shumë vetë nuk e dinë. Por që duhet të shkruajmë të flasim edhe me konceptet jo, thjeshta. Jo, thjeshta, Pra prodhimin e spermatozoideve, një mashkull që nuk ka testë apo ka dëmtuar testën, nuk ka dhënë spermatozoide. Është i pa afër i prodhimit, pra po them. Edhe çfarë ndodh? Ndodh një gjë, 1% e meshkujve, 1% e meshkujve kanë shansin që mos i zbriten këto testa. Ë? Për shkaqe nga më ndryshme, ka diskutime të mëdha kjo, po kush janë shkaqet që nuk zbret. Dhe mos zbritja e një testit bën që ky mashkull të rrezikojë apo të jetë i sigurt për pas infertilitet, pra pamundësi për të bërë realizim një fëmijë. Plus ka rrezikun e madh që ky test mund të kancerizohet. Tash ç'a ndodh? Ndodh një gjë. Një defekt i madh, një eksiston. E kam thënë të diku, e kam kërkuar që një djalë që lind në kujdesin shëndetësor, në prezencën e mjekëve, kalon periudhën e 3 vjeçare e konsultorit të gruas, që themi ne miritja e fëmijës, kalon shumë mjek në përduar, në periudhën e vet, dhe kur vjen muhabeti e merr vesh që është me kriptokirdi kur ka shkuar 25 vjeç, në momentin kur vjen, që themi ne pse s'po bë fëmijë. Pra, është një problem ndoshta dhe organizimi i shëndetësisë sonë. Në këtë rast pacienti bëhet shumë keq, ta shohësh elementin djalit se edhe këto nuk kanë shqetësim kurse çfarë. Është shkaq infertiliteti, kriptokirdia, mungesa e këtij testit, të cilat po të kapet në moshë të re, në moshë të vogël, që në moshën e vitit parë, vitit dytë, 100% pothuajse i riparosh. Ne jemi shumë brapa. Unë kur kam bërë një diskutim diku me një kongres në Greqi, në rang e rajonit, ata u çuditën se për arsye Turqia e ka zgjidhur problemin që në moshë të vogël nuk ka kriptokirdi në moshë të madhe, siç i kapim ne.
E ka zgjidhur problemin që në moshë të vogël, pra kontrolli që i bëhet. Greqia po ashtu, po dhe Maqedonia. Ato thanë çfarë eksperiencë që pas kanë ju me kriptokredit në moshë të madhe. Në këtë test. Për arsye se duhet kapur që në moshën vit në para, vit në dytë, vit në tretë. Biles ka ndoshta edhe një mendim ka buar dhe në rangun e mjekëve, mjekëve të përgjish, pa më të thotë s'ka gjë se do bier testi, s'ka gjë se do rregullohet. Pra në rastin konkret në themi, që kini kujtes, që të shofet fëmija, të shifet fëmija, a është prezent testi, apo së shkojnë testi, është prezent apo jo. Dhe në qofë se sështë, duhet gjithmonë të ndurhysh, shumë shpejt në mënyrë që të prandalosh. Pra ju në dhatë paka shumë pra, e situatën, se si kontroli që në moshë të voglë, është ai që prandalon. Që prandalon një problem shumë të madhë. Një problem, probleme në momentin kur kërkohet. Një problem shumë i madhë në kuptimin në të ardhmen, për arsye se merre në mend një çift, një djalë, një çift nuk është i aftë për një fëmijë. Faktorët psikologjikë, trauma që pson çifti në këtë drejtim. Kjo sjell një lloj konflikti në çift. Mund të shkaktojë. Konflikte mund të jetë ja, heshtur, mund të jetë hapur. Të tjera. Po, normalisht dihet, nëse do të përforcoj lidhjen një çift në mbien njëri tjetrit, është një fëmijë në mes, do të thonë gjithmonë ai fëmia e mban lidhur dhe çiftin, dhe në momente kur ka një konflikt tjetër, kur u prisë kemi fëmijë tash, diskutohet. Leqë është një gjë tjetër që femra apo çifti është instinkti i trashëgiminë, i vazhdimit të llojit, është e predispozuar dhe është e lidhur gjithë qenia e vet ka konkluzionin në fund fare realizimin e një fëmie për një femër apo. Kështu që e do dhe mashkull, nuk diskutohet, po femra është më e shprehur në këtë drejtim. Kështu që në rastin konkret, në qoftë se ne një çift të fillojnë probleme, të është traumat të cilat hyn në rreth vicios. Kjo traumë, kjo psikologji që ndodh këtë çift, vonesa për pas këtë fëmijë, hyn në atë rrethin atë gjendje psikologjike ku si kur të da kemi, pëse të da kemi, tjere, tjere. Dhe që ndodhë një gjë që thellon gjëndje, në? Thellon gjëndje, vetë faktori psikologjik, në themi, është një nga shkaqet tona të problemit të infertilitetit. Shkak psikologjik. Si ta kuptojmë këto? Shkak psikologjik kuptojt kolaj. Pse? Se ne themi këshu. Që kur themi shkak psikologjik, ka të bëj edhe me një sistem neurohormonal, ka bëj hipotalamus, hipofiza, që janë gjendra që zona dhe gjendra që prodhojnë hormone, midis të edhe hormone të riprodhimit. Dhe kjo bën që këto hormone të shregullohen. Ne mund të kuptojmë këtë ndryshe, për shumë, paka shumë e kuptojmë, në rastin për shumë ku një femër, është para provimeve. Në këto rast, psikologjia dhe stresi që e kaldon, bën që mund këtë shregullim e mesuracionin. Për arsye thjesht nga problemi i stresi që gjatëson. Ne e shofim, pra e shëdukshme, se normalisht nuk e shofim dot nivellet hormonale, po si matëm, ose mund kemi raste tjera që lidhet me këtë punë. Për shumë, raste pa fund që një çift nuk ka realizuar një fëmijë, se ka pas një numër të pakët spermatozoidësh, nuk ka realizuar një fëmijë, dhe më në fund vendos që të birësoj një fëmijë. Në basë birësimi, 2-3 muaj më mrapa e mund gjelë shtatzan në mënyrë naturale, me burin e vetë, në mënyrë, dhe të ketë një fëmijë. Pra kjo shpjegohet faktori psikologjik pra. Në këtë rast ne themi që ky çift femra apo mashkulli në fund e mbyllën kapillon e vet. Gjetën një fëmijë të përshtatshëm dhe pothuajse tash janë më të qetë. Mbas kësaj themi ne, fillojnë e rritet numri spermatozoidë, lehtësia tyre dhe aftësia për fekondim. Po mosha ose, e mashkullit mund të jetë. Ose mund të kemi raste tjetër për shkakun, raste tjera. Një çift me vite të tëra pa bërë fëmijë, i drejtohet teknikave ndihmëse të riprodhimit. Dhe e realizon një fëmijë. Dhe fëmijën e dytë mund të ndodhë pas i vitit në mënyrë natyrale, po me anë që se kishte realizuar para, domethënë gjithë ato vite më parë. Mund të jetë mosha një problem? Mosha, sigurisht mosha është problem. Ne themi që mosha është problem, sigurisht sidomos për femrën. Për arsye se femra e ka të kufizuar moshën e riprodhimit. Për mashkullin. Një mashkull, themi kështu, një mashkull dhe në moshën 70 vjeç, vetëm 1/3 e meshkujve kanë ndryshime në spermatogenezë, në prodhimin e spermatozoideve. Kurse femrat po thuaj se të gjitha, me kalimin e menopauzës, apo të menopauzës, ato bëjnë të paaftë për riprodhim. Po që menopauza mund të fillojë moshën 35-40 vjeç, mund fillojë 45. Pra, çfarë tashin kohë të sotshme kur çiftet femra ata që më tepër, duan të kenë atë avenirin e vetë jetës,
të arrin në nivellet larta, do më thënë, pozicioni shoqëror, mm-hmm. jo masrat, jo problemet e tjere, tjere, fillon e kemi edhe në nësi, në zonë përnimore, një spostim të moshës së femërës për të realizu një fëmi. Dhe kjo është një çkaj që duhet, do më thënë, është qik për të diskutu pra. Pra moshë e madhe është një problem. Doktor, duke qenë se ne kemi folur, kemi diskutuar gjërësish për menopauzën dhe me mjekë e ginekologe në studio, me qenë se ju jeni mjek androlog, do doja të flasim pak për andropauzën. Çfarë është andropauza? Duke qenë se sipas edhe studimeve nga ISHP-ja 97% e meshkujve nuk e din çfarë është andropauza. Andropauza është një problem të cilët me thënë të drejtën nuk ose nuk e din vetëm pacientët, por nuk e din edhe si të thush, një grup mjekësh, do të thënë një kontingjente, për arsye se nuk është diskutuar për para. Nuk është diskutuar. Do të thënë, po ty është fakultetin mjekësisë, si kur së para bëhet, si, do të thënë, si fazë e kalimit të një gjendit momentit mashkull. Për arsye se këto, me thënë, drejtën këto 20-30 vite fundit, edhe në bot ka filluar të diskutohet më shumë. Konceptet janë të reja, studimet, fiziologia, anatomia, problemet që ndodhin, hormonale që ndodhe ke një mashkull. Pra andropauza si analogji e menopauzës është ajo ndryshimet hormonale që ndodhe tek mashkulli, mm-hmm. kurësisht i nivelit të testosteronit, i cili bëhet shkak për ndryshim dhe më thënë shfaqjen e një sër shenjave klinike. Andropauza pra ne themi testosteroni është një nga hormonet kryesore tek mashkullit. E mban, do më thënë, mashkullin duke dhenë karakteristikat sekundare, seksuale, duke dhenë durin e tjere. Funksionimin e tjere? Dhe mos funksionimi mirë, pra testosteroni hynë në metabolizmin e shumë proceseve tjere jetësore. Dhe ulja nivellet të testosteronit, tek mashkullit, me kalimin e moshëve, pra njithë dhe thuet, testosteroni prodhohet nga disa qeliza, qeliza ledik, që ndodhen në test. Me kalimin e viteve, këto qeliza fillojnë të ullin paksa funksionin e tyre. Dhe nuk e prodhojnë atë testosteron siç kanë prodhuar në moshën aktive apo moshën e re. Dhe në këtë rast ne themi ulën nivelit të testosteronit që ky nuk do bie zero, por do ulet nivelin e saj, do sillen disa shenja klinike ke mashkullit. Që kanë të bëjnë? Një nga shenjat 94% të rasteve dhe shenja e parë kryesore është që ky mashkull bëhet i paaft për të pas ereksion. Forcit penisi aktin seksual. Pra, është dhe shënja e parë që ne hasim, ku fillojmë e diagnostikojmë diagnozën apo i vënë emrin andropauzë. Mm-hmm. Në rastin tjetër, ky mashkull do filloj të ketë probleme tjera. Do ketë ullje dhe lodhje të përgjithshme fizike. Do shkoj dhe diku, thot, ose u lodhë. Gjë që se ka pasën për para. Do ketë një çrregullim të karakterit psikologjik të tij. Ky mashkull do bëhet sa impulsiv, aq edhe depresiv. Do të thonë, mund të futet në dhomën e vet dhe të rri aty me orë dhjetore si bëj përshtypje apo kri ka qejf të rri në botën e vet, atë depresion e vet. Pra gjithë tjerët janë gëzuar e bëjnë biseda, i futet në atë qoshen e vet aty në dhomë dhe domethënë futet në botën e vet. Mundet të kaloj në një moment tjetër. Moment tjetër agresiviteti apo reagimi jo normal, që dikur për para nuk e ka pasur. Një normal për balë situatë. Ka çrregullim të gjumit, për balë situatë. Ka çrregullimin të gjumit. Fillon osteoporoza, po të masës, ose densitometrin, të kocëve të i këthemi që ka fillon osteoporoza. Fillon të kenë një radhim të qimeve, fillon të dalin gjoksi për para, vitët, të kalojnë ajo që quhet adipoziteti genoid, formës femërore. Dhe në të ndryshën nga femrat, mashkullit, ka një gomullim të dhjamit ndryshe, kurse këto raste kanë si femrat, ke vitët dhe ke gjoks, ka meshkull. Dhe këtë rast ne themi që ky mashkull po kalon. Një problem tjetër është ajo që quhet anemia që ka krijuar, pra se testosteroni merr pjesë në prodhimin e eritrociteve. Ky mallësh më anemia, po ti bësh analizat dalin eritrocitet më të ulur. Pra, është një kompleks gjërash, të cilat normalisht vinë në mënyrë të heshtur, nuk vinë sot për nesër. Vinë gradualisht edhe familjarët fillon edhe nuk e kuptojnë deri diku gjendjen e babait apo të gjyshit tyre. Duke mos pasur ankesat, informacion. Po jo vetëm duke pasur, po dhe në këtë rast informacioni është shumë, domethënë mjafton që të takoj një mjek, të bëhet një nivel testosteroni, të matet niveli testosteronit,
të përcaktosh dhe të vësh diagnozën. Me marrjen e mjekimit, ndryshimi është i dukshëm, i mrekullueshëm, si thua. Në momentin që i vëre këto probleme të shqetësimit, çfarë rekomandon ju një mashkull në fjalë? Ne do kishim thënë që një mashkull që ka duhet konsultohet me mjekun, mundësisht një mjek androlog që e njeh problematikën. Në kuptimin për të pasur dhe për të rritur cilësinë e jetës tij, për këtë rast ne po themi jo vetëm gjatësinë e jetës, ëh, që tashmë është rritur, por edhe cilësinë e tij. E kuptuash. Një edhe cilësi, domethënë ky një prind në shtëpi më vonë të tashë gjithë familjarët angazhohen me një që ankohet vazhdimisht, një mundësi që ka filluar. Po tashi edhe jeta është shumë e ngarkuar. Jo probleme të ndryshme, shtohet edhe një tjetër, një pjesëtar i familjes. Të cilën ndonjëherë dhe vetë familjarët nuk kanë kohë të vinë nga mbrapa apo si thua nga punët e tepërta, ëh. Kështu që ndonjëherë mund shkojnë edhe në mjek që nuk i vëjnë dot diagnozën, nga që nuk edhe nitet shumë mirë apo nuk vlerësohet si diagnozë andropauze. Po mund ta cilësojmë si sëmundje, doktor? Ky quhet më tepër një sindrom, një grup simptomash, ëh, nuk mund ta thonim si sëmundje, klasifikohet si një sindrom. Dikush që mund lexohet bëhet interes andropauze më mirë kohë fundit, ose këto 7 vite fundit i thon late onset hipogonadizmi, që shfaqje hipogonadizmi të vonshëm, ëh, si terminologji, ëh. Por shumë me qenë që është një shkencë e re, akoma në diskutim, akoma nuk ka zënë vend edhe terminologjia dhe llafi, ëh, fjala, emri, ëh. Andropaus ka qenë përpara, po than në një kongres, un kam qenë kam pas rastin diskutohet kjo fjalë. Po pse andropaus, nëse aty s'ka pauzë, ëh. Pra menopauza më vërtet ndalojnë menstruacionet, është e dukshme, ëh, për analogji. Kurse andropaus, nuk kemi pauzë, kemi rënje. Pra andropaus më vërtet kuptohet, por nuk është temi i kohës, domethënë më the. Në të drejtën, në kuptimin, po kjo është diçka ndërmjet mjekëve, ne e kuptojmë, ëh, quhet late onset hipogonadizmi, çfarë hipogonadizmi të vonshëm, më temi më më i dur që tash ti, domethënë ti që mjekët ranë atë konsensus ta quajmë kështu. Në rangun e mjekëve sigurisht kjo është më është më e kuptueshme. Pra normalisht andropauza është një po e di është një përqindje goxha e lartë, domethënë duke ardhur duguri të përqindjes, pra nëse themi në moshën 50 vjeç janë 20% e meshkujve, ka filluar andropauza, pra andropauza 45 vjeç mosha mesatare apo 45 vjeç, 45 vjeç, gjithë literatura thot 45 vjeç. Ne kemi që hajse po e fusim 50-ën, kupton? Për arsye pra kjo andropauza nuk është kështu se gjithë andropauza siç janë gjithë meshkujt yt tash do fillojnë andropauza. Domethënë fillojnë kështu secila siç ka, ëh. Domethënë disa mund ta kenë shansin ta kenë këtë pjesë edhe 50 vjeç, ëh. Po edhe 40. Ka individualitetet e vet. Para 7 vjetët, 50 vjetë, tash i kanë filluar po dhe 20-25 vjeqë. Ndëmëtën e marrin si kufirin që kanë filluar të ketë shonjët. Por ne po themi 50 vjetë, të pak të ata që janë 50 vjeqë të vinë kontrolojnë. Ndo është 20 vjeqë që i kësi këshu, do më shumë e rria të filluar. Po ka dhe shonjët në jetë, unë kam ka parasi me andropaz, me fillim andropaz, që ullet nivellit të sezonin dhe në moshën 20 vjeqë, 22 vjeqë e që. Pra, shonjë parë të tyre, faktikisht është një gjë shumë e mirë, do më thënë, është një potencë seksuale. Pra dije që testosteroni është hormoni kryesor për mbajtjen e aktivitetit erektil, për mbajtjen e ereksionit. Sigurisht është hormoni kryesor i dëshirës seksuale, ta bien dhe nga dëshira seksuale, bën si të ftohtë, si ku përtojnë në bodhje seksuale etj. Është diçka që, domethënë, mund ta kuptojë edhe gruaja, se në këtë rast duhet shqetësohen edhe gratë, zakonisht gratë na vijnë shumë rrallë. Megjithëse aktivitetet seksuale nuk është gratë që shqetësohen për problematikën e bashkëshortëve të tyre. Për bashkëshortët e tyre, sigurisht, për këtë po them, apo? Ne vin kryesisht meshkujt, gratë lënë në shtëpi ose në një kohë që vënë re që në mosmarrëdhënie seksuale krijon një problem në çift apo. Ose nëse një mashkull nuk arrin dot për një akt seksual, për impotencë apo çrregullimin e vet, sigurisht ka filluar problemi edhe ke gruaja. Statistika nxjerrin që gratë fillojnë bëjnë nervozë, fillojnë shqetësohen dhe ato etj etj, kupton? Pra nuk është vetëm një anë problemi, është edhe ana tjetër, është në çift, pra. Siç e thash për rastin e fëmijës, që duhen parë të dyja. Sigurisht edhe në rastin e problemit të fertilitetit, po duhet parë të çift, është një, domethënë ne do kishim dëshirë që kur të vi mashkulli të vi çift, nëse edhe faktori psikologjik edhe ndihmojnë njëri tjetrin, jo vetëm për moshë këtë moshë, por edhe moshë të re. Domethënë shumë meshkuj kanë një gjë, nëse kanë një problem të impotencës seksuale, dhe shikojnë ke partnerja vet nervozizëm, mërzitje, indiferentizëm, apo mënyrë të jetë sjellje, sigurisht i thellohet më shumë. Përkeqësohet. Përkeqësohet. Në qoftë se një femër do t'i qëndrojë prapë
partnerit vet, bashort partner, nuk e di, si mund tjetë, atëherë kjo do ta kaloj shumë kollaj, do të thënë, pra, si do të shohin partnerën, si do ta përballojnë ajo, mirë ky e vuan këtë problem se e ka të vetin, si thua. Po këtë të vetën e ka bashkë me partnerën. Edhe në shef aty, ke pacientën e shprehin vet. Si cilët partnerja, a, po më ndimon shumë. Në më thëmë partnerja, i ndodhet pra. Një moment tjetër, një partnerja, më më si ndodhet pra. Ta abandonojnë, të mërzitët, ta lërgojnë. Pra, në këtë rast, është e mirë që kur të vinë në basketbol me mjeku, dhe ishën si qift. Se edhe ajo femra do marrë një informacion shumë të mirë për bashortin e vetë, dhe mënyrën e zgjidhjet të këtij hallit madh ta kalojnë të dy. Sa ndodh që të vinë si çift? Për shembull ju keni rastisur në rastin tilla që vinë si çift apo janë vetëm meshkuj që vinë drejtohen? Jo, çift vinë shumë pak, domethënë nga mund të vinë nga 10% vetëm 10% e meshkujve, të cilët kanë apo 8% e meshkujve që kanë probleme, mund të vinë çift. Zakonisht mund të vinë çift vetëm ato çiftet që janë çifte të reja, domethënë martesa, ëh? Mos realizimi i aktit seksual që në fillimet e ditës së parë martesës apo javës së parë apo muajit të parë sigurisht ka një problem, ëh? Ka një problem se duhet mendojmë kush është ardhmja e këtij çifti, ç'do bëhet. Pra dy veta që duhen midis tyre dashurojnë. Ëh? Tash si ç'ndot, tak i del një problem këtë papritur, që nuk i ka shkuar, çdo gjë e kanë në rregull, shkojnë me njëri tjetër. Çdo gjë po i shkon shumë mirë si bashkëtesë së tyre, ndodh një problem akut, mos realizimi akt seksual, një alarm, një gjendje. Se tash kjo s'ka ku të shkojmë, do të thënë kjo lidhje nuk ka për të, nuk ka vazhdimsi, ëh. Shumë nga këto kanë bërë dasma, kanë bërë shpenzime, ku diun se çfarë, kanë hyrë, kanë thritë miqë, kanë. Është një traumë e madhe, ëh. Pra në rastin konkret këto mund të paraqiten vinë vet. Por ne do kishim qenë që gati 100% e rasteve na vinin bashkërisht, ëh. Bashkërisht në kuptimin se do të shërbej palëve, ëh. Do të shërbej çështjes për cilën ata, do të thonë, po kalojnë momente shumë traumatike, shumë vështira. Ndërkohë, unë do i kujtoj edhe një herë shikuesve që mund të telefonojnë nëse kanë ndonjë problem, po e shikoj që kjo është një temë delikate dhe ndoshta është e vështirë edhe komunikimi drejt për drejt me mjekun, aqsa ndonjëherë dhe kemi dëgjuar në fakt që shumica e meshkujve kanë një lloj ndrojtje, një lloj turpi, le ta quajmë kështu, për të vajtur dhe për të vizituar tek andrologu. Sipas jush, sa e vërtetë është kjo? Kjo normalisht është e vërtetë. Unë them që këto vitet e fundit kena pas një, do të thënë, si thonë, një fash lirim, sikur është rrit numri e atyre që kërkojnë këtë ndihmë. Meqenëse unë kam vite që merrem me këtë punë, sigurisht është një problem, është një problem për arsye se dihet, është një ka të bëjë me një sferë, me një moment shumë privat, shumë një hall të madh që normalisht një mashkull e ka të vështirë ta shprehë edhe diku, ëh. Pra, një hall, një problem, një njeri e shpreh dhe qetësohet duke me pistat familjes, me njerëz, me shok, me miq, me komshinj, a ku diu. Këtë problem nuk e thot dot as vllajt, ëh. Kuptimin e kësaj, ndonjëherë do më ambulua edhe gruas vetë, ama ose kështu isha ose s'ka gjë, kupton? Pra, është një problem i sfera seksuale, sigurisht është i sferë intime, problemi i takon atit, si person. Se jeta seksuale është privatësi. Nuk mund dalin në publik, për të hapur, për të treguar jetën seksuale një person, se si e bën, e ka të vështirë, nuk tregohet, ëh. Por duke pas një gjë të tillë e ka të vështirë edhe për të paraqitur shpesh pra dhe ke mjeku. Megjithëse mjeku në këtë rast, aq më tepër mjeku specialist do të ruhet privatësia, ky është numri 1 është privatësia. Ne kemi arritur që në vizitë, në qoftë se unë më them se janë dhe para vitit 90, atëherë kur çdo gjë ishte rregullt apo ne dhe atëre nuk ishim infermier, pra dhe sistemi i atërshëm që ishe shumë i ekën kuptimi dhe i regullave të veta, nuk lejon të që të bëjshin debate tila, apo ishe ndaluar dhe debate tila, më fale, ne në kishte lejuar që mos kishim infermier, s'kishte të vënd poliklinika apo mjeku që mos shëgjëroshin nga një infermier, për efekt regullë, që është e mirë, apo jo. Në punën tonë ne nuk jemi as infermier, as infermiere. Pra jemi 8-8, kokë në kokë, jemi
vetë vetëm pacientit dhe është ajë e punës, ajë e punës, ruajtje e privatësisë. Në qoftë se ai ka një hallë kaq të madh, ka qelluar që t'ia dëgjojë unë këtë hallë, sigurisht unë s'kam absolutisht të drejtë të diskutoj ndonjëherë as edhe me mjekun të cilin e shoqëron. Për këtë person e shoqëron një mjek. Mund të jetë njeriu vetë kështu. Ne mundojmë gjithmonë ta largojmë. Kur shikojmë që pacienti nuk e ka dëshirë që ta marrë vesh dikush tjetër këtë problem, për të ruajtur gjithmonë privatësinë e pacientit dhe për të ndihmuar problematikën, problemin e hallën që ai ka. Kështu që është aja e punës për të punë. E janë të gjitha mundësit në Shqipëri, duke qenë se kjo, nësë të qëmë kështu është një lojë shkence e re, shumë pak e njojnë, thatë ju edhe vetë mjekët, nuk është se i dinë gjithmonë të gjitha simptomat, nuk është se i përcaktojnë gjithmonë ashtu se do duhet të ishte. Në Shqipëri, a janë të gjitha mundësit për të trajtuar këto probleme me mjekë specialistë? Në Shqipëri janë plotësisht të mundshëm për të trajtuar. Ne kemi eksperiencën tonë. Kemi fitu gogja eksperiencë, kemi mundësit tona, jemi të lidhë me klinika dhe me universitetet të këti profili dhe jashtetit. Komunikojmë me ta, për rastet të cilët, për rastet do njeri kemi të dështira për të marrë një drejtim. Kemi hecë shumë për para në drejtimin e kurimit të këtyre patologjive. Jemi gjithmonë në kontakt të rejave që sjellë ka, të shi mundësit janë shumë dhaja. Pjesmarrja në për kongrese, pjesmarrja në për kolegë të ndryshëm, të cilët kanë ardhur dhe këtu kanë. Ne kemi ftuar dhe kanë ardhur, kemi punuar bashkë. Mundësitë e internetit janë pafund, lidhja, informacione. Kështu që ne jemi krenar që mund të zgjidhim pjesën më të madhe të rasteve. Kur themi jemi krenar, në kuptimin e kësaj, kemi disa raste për shkak të çfarë themon ty? Vendosja e penisit artificial. Proteza penis. Në rastin kur ky është një ndërmarrje e vështirë, në fakt, në të drejtën, dhe ka mjek të specializuar për këtë punë. Po, kemi një telefonat, po. Do të vazhdojmë vetëm pas pak momentesh pas telefonatës, doktor. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, zonjë. Unë duhet të disë mjekimin, mundësishtë, kujdesin që duhet të reguar për këta burra, edhe qarë loj mjekimi mund të bëjmë neve për këta para prakisht, sidomos kur janë të moshuar. Po. 75 vjeqë, për shamo. 75? Ha. Po. Qa, një minutë, qa probleme qa kështë? Jeta seksuale duhet të vazhdoj, sa është gjallë njeriu. Ama në 75 vjeqë jeta seksuale gati përfundon. A du në ndihmuar këto dhe njerëzish? Dhe si të ndihmojmë, qëfar ankese konkrete? Pra, si du të ndihmojmë, qëfar ankese konkrete mu të japim? Është qartë? Nuk e di, pa. Zonja? Ju falenderojmë zonjë, ju në ndihmë në ekran. Mua më përqenë shumë zonja, do më thonë, kuptohë shumë gjëra, në përmjet fjallë saj, që tha një fjallë shumë bukur, të cilët ne nuk e thamë sot, po gjithmonë në për emision e tjera e kemi të thamë. Duhet vazhdoj. Jeta seksuale duhet vazhdoj. Duhet vazhdoj e tha shumë bukur. 75 vjetë mund bëhe shumë qefi që një person dëshuron të marrë një informacion për një person 75 vjetë. Në mbi gjitha që ishte një zonjë, kjo të regoj që biseda që ne kemi bërë, mesajët të janë kuptuar. Ato që duhet të arrim të gjithë e bëjnë, dhe unë debatoj në njerë dhe me në një, e më thotë qarë, jeta seksuale duhet bërë. Dhe e bënë çdo njeri, se cilin mënyrën e vetë, jetën e vetë. Nuk po flasim vetëm për thjeshtë riprodhimin, që është vetëm një rrugë, por është dhe mënyrë pa tjetër e jetës njeriut. Të shti, vjen një kohë që fillon e bia, mbi moshë 75 vjeqë, sigurisht përqindja rritet, prevalenca i teme në rritet shumë. Me gjitha të ne kemë në mundësi për të riparuar, mjekimin. Por normalisht vetëm ka një gjë. Në rastin e këtyre rasteve, atë po të vinë të kohën me mua, unë, e kam shumë qefë për vinë këto moshët në taj, i angazhoj shumë më tepër kohë, shumë më tepër, po të vinë me qift, ako më mirë, jap shumë më tepër, jap shumë vëmëndje, dhe zakonisht i këndë knaqër, se jap vëmëndje, jap përkushtoj kohë dhe kujdes. Dhe në këtë rase, ne kemi rezultate tona, po këto rase duhet me konsultuar, se këto mjekime, përveç mirës në çdo aspekt, përveç mirës mund kënë dhe efekte sekundare. Sidomos të moshën, për të parë, si e kanë tensionin, diabetin, problemet që janë shkaqet të kësaj gjëre. Të gjithë element. Doktor, do të flasim edhe për terapin, po kemi dhe një telefonat në studio. Përshëndetje. Alo, mirë më gjithë. Një tjetër zonjë. Po ju dëgjojmë. Po, isha të ai doktori që po fletë tani Evi, kam qenë para një 7 vjetësh, bashkë me tim shoqë. Po? Edhe më bën përshtypje me gjithë ato gjëra që thot,
Kam harxuar shimet e kokës, se ai edhe te doktor Orion Glozheni, edhe sot kur i dëgjoj ato llafe mua më rën qefet mishi. Gjithsesi jam e kënaqur që i thot ato llafe, po për mua nuk bëri dot asnjëse. Nuk ka patur, cili ka qenë problemi juaj? Problemi fertiliteti. Problemi fertiliteti. Është larguar. Ka raste kur dhe terapitë nuk funksionojnë edhe ju e thatë, ndoshta nuk është kapur kohë. Jo, shumë mirë, dhe unë e kuptoj atë shqetësimin e zonjës. Problemet si do të përgjigjemi shqetësimit të kësaj zonjë? Problemet e shqetësimit kështu. Problemet e vërtetë janë të vështira, themi ne. Janë të vështira. Mm-hmm. Sigurisht në baret edhe nga shkalla që ato kanë, problemet që ata kanë. Dhe asnjëherë ne nuk i themi çiftit që erdhë kjo muaj ti 100% e ke sigurt këtë punë. Këto janë përpjekjet që bëjmë ne bashkërisht për të gjithë problemet. Pse janë vështira? Për të mjekuar një mashkull është vështirë. Është vështirë se do kohën e gjatë mjekimit. Mjekimet vazhdojnë 3, 6 apo 9 muaj. Shpenzimet e mjekimit janë të larta. Në të një s'ke mjekim, më shkoj ke 780 lek apo edhe 100.000 lek. Ajo, kam lënë 100.000 lek kohës, të kam përshkyven ke shpenzimet e mjekimit. Po të ashti, plus kësaj, pasaj janë dhe teknika ndimëse të riprodhimit. Teknika ndimëse të riprodhimit kanë bëjnë ato bebe në provet që thuen, apo me mbjellit që thotë popullit. Po. Të cilët të këto ka një kosto. Por asnjëherë dhe këto, në klinikat më moderne të botës, nuk mund të thotë njeri që erdhe ke mua dhe 100% të je ketë sigur të po. Këto gjë të hajde të aprovojmë dhe të shofim. Mundësit janë 20-60% të rasim ke teknika ndimëse. Do shta zënja ka përshtypjen si është ofruar një loj garancije dhe nuk është realizuar më pas. Nuk është gjithë problemi. Apo nuk ka një garanci gjithmonë. Absolutisht në punën të jeme të mëson puna. Nuk mund t'i thuash absolutisht një mashkullit, një çifti që ti erdhe ke mua dhe unë kam sigurt këtë punë, ti do bësh këtë gjë dhe e ke sigurt. Këto janë raste të vështira. Kur themi të vështira në gjithë vendet e botës, më këto ja kanë shkuar dhe raste, ne kemi pas. Hyjë burra në Itali. Kanë lënë me vërtet shumë shpenzime të vëllaja dhe i vjen mua veti, po prapë kur vjen puna nuk kam pas rezultate. Pra, kemi vështirësi, po çfarë themi? Në rastin konkret themi që po ti kapim gjërat shumë shpejt. Dhe të sigurisht ne do ta provojmë. Qoftë edhe 1% mundësi të kemi, i themi, unë bisedoj gjithmonë me çifte. Ora, do ta lësh kështu, rastësisht. Apo do ta vazhdojmë marrë këtu? Do të ndryhet përpiqet. Ndryhet, për ta zgjidhur problemin. Po do ta marrësh ndryrimin. Pra, asnjëherë ne nuk kemi. Domethënë po jo, ne, unë atëm në jërë, ke shku në e vëndë, më dha, sa të dha, sa mundësi të dha, më dha 98, a ta paska lonë 2% pa mundësi? A i 2% që gjithë 2% mund tjetë, dhe më dhënë, këshu që rrasin konkret, këto rrasin tona, shkenca me gjithë se ka jetë shumë për para, ne gjithmonë edhe kena dështime në kuptimin e mikimi këvare se që s'keme, mikimi nga goja, s'kemi gje, përse mund përdorës teknika ndimëse edhe mënyra tjera. Po, doktor, do t'i ndërpresë edhe njëherë kemi një tjetër telefonat. Përshëndetje. Halo, përshëndetje. Po, zonjë. Unë jam 50 vjeqë dhe... 30? 50. 50, po. Unë nuk kam asë një lojtë dëshire seksuale, partneri ka. Ku duhet shkojëm të? Po, ku duhet e drejtojnë ju? Po, ju falenderojnë zonjë që na keni telefonuar. Shumë e bugur, edhe kjo pjesa e kësaj, në bëjtë qevin që kërkojnë. Të shi problemi në ku flasin për mashkullin, duhet të ndhe për femrën. Disfunksioni qërgullimet seksuale të këfemrat është një kapitull në vetë. Kur themi në qërgullimet seksuale të këfemrat, ato duhet të ndarë, se që ka. Se a ke mashkullin kemi probleme të disfunksionit të rektile, forcis penisi, bëjt i pamundur, ka dhe probleme tjera aty. Jo ejakulacioni, jo dëshira, jo orgazma, jo tjerëte. Kurse ke femra, kemi një gjë. Kur kemi shërgullim, një nga piket kërësore të femrës është ajo që quhet anorgazmia, shërgullimet të orgazmë. Sigurisht lidhen dhe me problemet e dëshirës seksuale. Por shumë femra e vuajnë në jetën e tyre seksuale se nuk arrin orgazmë. Nuk arrin gati 30% e femrëve në jetën e tyre nuk arrin orgazmë. Mbiles ka femra të cilët gjatë jetës tyre, mund të kenë dhe 3-4 kalamaj. Kur vjen puna, nuk arrit një herë gjatë jetës tyre, nuk arrit në një moment që shumë rëndësishëm për jetën seksuale. Doktor, kjo është një temë shumë e gjerë dhe sigurisht që ndoshta mund të flasim dhe më gjerësisht, ndoshta një herë tjetër jemi në fund fare në limitet që kishim në dispozicion. Unë më vjen shumë keq që ju ndërpres, por do ta vijojmë sërish bisedën, besoj se kemi kënaqësinë të juftojmë edhe herë të tjera në studio. Ju falenderoj shumë që ishit në studion tonë. Faleminderit. Miq të dashur, do ndjekim një tjetër material në këtë moment dhe do shkojmë tek thashë theme VIP.